folur për kontratën kolektive. Çfarë po ndodh me kontratat kolektive, miq? Okej. Okay? Në një kohë nuk është marrë vendim që t'ju rriten mësimdhënëse pensionet, rrogat, për shkak se rritja rrogave nuk kuptonte rritjen e koeficientit të përgjithshëm për shërbësit civil dhe nuk përfshinte vetëm mësimdhënësit, përfshinte gjithë administratën. Për t'i hequr, fakt ka qenë qeveria thashë ka mbështypjen. Për ta bërë Përshëndetje kryetar. Përshëndetje Arben. Arben Ameti drejt për drejt. Pak t'isha duke e shpjeguar këtë kontekstin e kontratës kolektive për shikuesit, se për këtë edhe ju kam telefonuar. Isha duke thënë fakt se si një herë është marrë vendim që mësimdhënësit ju krijohen shujta. Po, derisa ju të hapni kamerën, unë po e shpjegoj për shikuesit tanë. Pra, ishte marrë vendimi që mësimdhënësit të jepshin benefite të ndryshme, shujta të ushqimit, të kompenzoheshin disa paga jubilare në 10 vjetore, gjërat e ngjashme. Por nuk është krijuar asnjëherë një kod buxhetor për këto. Pra nga qeveria qendrore, kur i dërgojnë parët te komunat, nuk ka komuna kod buxhetor. Komuna nuk e din se ku t'i fus këto para për mësimdhënësit. Si rezultat, tash e 15 vjet, a 10 vjet, a sa ka prej atij vendimit kur është bërë kjo, përmbaruesit privat, mësimdhënësit shkojnë me përmbarues privat u marrin parat komunave. Kësaj here, qeveria qendrore ka vendosur që BÇK-ja, që është autoriteti kryesor, parate përmbaruesve komunave u ka marrë nga investimet kapitale. Komuna Vitis është një prej më të goditurave, Vushtria, Fush Kosova, gjitha komunat fakt janë goditur, sepse tash u janë marrë parët prej aty ku duhet të shtrojnë rrugët, prej buxhetit që është ndarë për me shtru rrugë, asfalt, për me bë projekte ndryshme. Dhe kjo ndodh në prag të vitit kur ne hyjmë në vitin e fundit në fakt të mandatit të kryetarëve të komunave. Natyrisht do të bëj që performanca e kryetarëve të komunave në vitin e fundit mos jetë më e mira. Dhe kjo natyrisht që duket shumë politike nga qeveria qendrore, marë parasysh që qeveria qendrore është televizia vetëvendosje dhe ka për qëllim që të gjithë kryetarët e komunave dalin keq. Kjo është konteksti realisht. Dje kam pasur një takim kryetarët e komunave me kryeministrin. Zotë Aliti, çfarë u fol në takimin me kryeministrin? A ka zgjidhje për këtë situatë me kontratën kolektive? Përshëndetje Arben, mirëmëngjeshi. Përshëndetje edhe për shikuesit e Kanal 10-it, një televizion jashtëzakonisht i shikuar. Kam kënaqësinë vërtet edhe më lidhë edhe me shpjegu këtë citohet vërtet komplekset, pa kuptim të pa nevejshme, të kryume mes nivellit qëndrur dhe nivellit lokal, por sa për informimin e shikuesve tuaj edhe të ndën, të informoj se iniciativa për takimin me kryeministin ka qenë asociacionit komunave, këtë kryetorëve të komunave, me të vetëm të jenë kontratën kolektive, dhe natyrisht reperkusionet bugjetore që rrjedhin si pasuje implementimit apo morjes bugjetit nga ona përmbaruesve si pas vendimeve të gjykatave bazumen kontratën kolektive të nëshkruar nga ona qeverisë si nga komunat. Është një problematikë vërtet jashtëzakonisht e madhe, mbi 135 milion, për shkak se evidenca që është përndo dje ka qenë 115-120 milion, por si pas informacionet që i kemi bërë dhe asociacionit, ku jam edhe në antor, 135 milion ka shku shumë një dëmtimit komunave, dhe në më tash nga përmbarust, si pas vendimit të gjykatave, bazumën kontratën kolektive. Shukë, kryeministri edhe bashkëpunëtorët e ti, ai që duhet mi përkrojë komunat, ministri i MPL-s, edhe ministri i financave, ai që në fakt nuk duhet mi dëmtu komunat, por mi përkrojë edhe financiarisht, e kora në mërote, e ndru në gjantën dhe e kanë qitë timën e qandëve ndasak për para kontratës kolektive. E ki parasysh. Nëse okay. Imi të ndëgju. Po, shumë mirë për ju të gjaj. Dhe ne natyresht kemi posë mos pajtime, por kemi hesht, imi dakordu që ne diskutujme, kemi posë një dakordim branshëm vetëm, por një pikë e cilën neve në këtë moment në interesant, por cilën ne kemi insistu mu të aku me kryeministrin edhe me ministrat e linjeve, vetëm kontrata kolektive, nga se kontrata kolektive e ka prish komunave strukturën bugjetore krajsirtë. Jo vetëm nga investimet kapitale, edhe nga lista, pogën e kamur mjetët, shërbimet e mollrat, subvencionet, nga gjitha kategorit. Prandaj, vëneman, komuna vitinës, se këtyre arsimit ka metë pa poga. Dhe tash, unë e dëshiraj të spjegaj nëse mi apë të rast, pa. Me ditë për një një krejtësisht, me ditë se ku është foje, edhe si ku mundësi kjo më zgjidhë. Këtë temë.
Ligji mbi buxhetin 2024 ekziston për shkak se parlamenti i Kosovës buxhetin e përgjithshëm e ka miratuar. E ka miratuar me pogat për gjithë sektorët, të sektorit publik, të administratës, po gjithashtu edhe për arsim. Prandaj, masi ekziston ligji 2024, ligji pogave ku në funksion dhe pogat janë të drejta të punonjësve, atyre që kanë marrëdhënie kontraktuale qoftë në arsim, qoftë në administratë të tjera. Nu, janë paprekshëm, lista pogave është paprekshme. Tash, ju më prek nga përmbarust, për shkak thesori s'ka posë të drejt me leju me muar të pogat mjetët, ka posë mundësi tjera, nëse ka posë mundësi, kam fjolën për shkak se mvitinja dhe s'ka posë, edhe investimet kapitali kam prek. Dhe më kemi posë minus, sigur që kam prek edhe në shumë komuna, vitinë e kam dëmtu për 5.5 milion, 11 milion Gjakovën, për shkak. 5.5 milion një komunë tjetër dje për mbarullës e kanë dëmtu, të gjitha kanë mi dëmtu. Po shkak se ai ministri e koroni në thejke neve në prezidentës kërëministit, kërëtorve të komunave, zgjellën për qytetorve, ai zgjellën për kërëministit, kërëministit për parlamentit, ai në thejke neve se na do të mi bu pa di ati që kanë nënshkru kontratën, llogaritë e te, e nuk e marrë ke përgjegjësinë mbi vazhdimësinë institucionale, po shkak se ai sot është ministër i MEF-it, ndërsa ministra Nagovci është e ministrisë arsimit, e ministri nuk u mërënësi si e kohë amërni që së partijo është, por qeverisë që e kohë vazhdimësi. Ato kontrote që ne kërëtorët e komunëve i kemi gjithë për paralanzëve, për ishë kërëtorëve ne i kemi zbatu, përshka këse ligjim i veqërisë në lëkore në obligën. Ligjim në bi amnin e kuranë dhe së kërës, e në bi si cilin, dhe garantën vazhdimësi, në fakt obligën vazhdimësi. Prandaj, ne gjitha burqët që i kemi posë, që i kanë rrëdhë për ishtë qeveri dhe komunale, ne i kemi kry. Njej do të mi kry obligimet edhe qeverisja qëndrërë. E ju me avlonë komunëve atërë nëse skohë e koroni faj, edhe Nagovci, ministra Nagovci skohë faj edhe Elbirti, ku skohë faj atër kanë kërëtorë të komunave, najna në shkruz kontrotës kolektive, najna ti prizërët bugjetërë, najna ti mërë pogat edhe ashtesët e punëtyrëve të arsimit, najna ti ndalu, apo najna ti bloku implementimin e projekteve dhe prishin e strukturës bugjetore, tërse shërbime modra, subvencionin e investimin kapitole edhe të pogat për përserisa dhe njerë. Pra ndaj, por edhe në kisha thonë edhe diçka tjetër albem në semlerë. Edhe te qanë të ndasak, nuk është tim cilën nuk do të me diskutu, është tim të përëndishme, në për rëzikumi për qanë të ndasak tërë Kosovën, po kush do të me diskutu, kush do të me drejtu. është një për agjencion i veterinës nivel që ndërërë sa për djeni i tërgova kërëministrit dje edhe ati ministrit më apeles, i cili po mirët me desenet tjera, nuk po mirët me përshkrim dhe tyra të punës dë vetat, që dhe t'i ku fort mirë, e din gjithë, po t'a shukë. Unë i thashtë dhe i t'a gjorës për një 3-4 ditë, dhe t'ashtë është ku e gjithë dhe qëndrurë dhe në tapet, dhe t'mi qitë ministrat dhe qeverinë qëndrurë për mësë realizimit dhe programit qeverese, dhe mësë realizimit dhe dëtyrat punës, si mbas përshkrimit dhe dëtyrat punës, jo kërëtorë të komunave. Gjithë, lëkole janë vidin e arshëm. Fatikesh, keni ku edhe për kërëtorë të komunave, si cilin, një nga një, ju me djetë, edhe ne du të me qenë transparent, dhe me të regu edhe para opinionit, para qytetorëve, e kanë realizu programin qeverisë, so e kanë realizu, so imi të përnu, so në kam vetë paralizu. Për kësa e rodhe, është doshë, këtë vjeshtë, ministrat me të regu. Me të regu ministri me apëllës, përshkrimin e vetë dhe tyra të punës, a është të kryat të mërë me dhe tabela, me dhe budalakime, dhe patriotizma, thjashtë ati populizme, patriotizmin, nuk është ka mund mja bojtë kërkësh, është i pa dëru shumë, thjeshtë këtë këtëm. Përshka kësa e dhe të mi kryt dhe tyra, e ambasodat dhe ashtë, nuk kam të mujtë me dëru. Ajë dhëtë me krytë dëtyrat edhe përshkrimin e vetë dëtyrat punës, përshka është ministri më apëllës, përshka egzistën më apëllëja, thjashtë, si ministri. Dhe kjo është e ditën, përnda nuk e ketë opinion i Kosovës. Oj, mirë, kryetar, e para, ju për eshini dëtët, sa i përket konstratës kolektive, si prasjush nuk ka vullnet qeverisë që t'ju ndimoj, të që të... Realisht për shfrytëzon në rastin për fushat politika, apo? Absolut s'ko vëndet e Koran Maroti, kërëministri ka qenë aty prezant nëse e përkruve Koran Maroti në s'ko asaj vëndet, dhe të të përshka kësa e është doshtë këtë qështje përfundimisht milon koje edhe miliru nga këtë depresjen bugjetur dhe financiar komunat, të ke fundit është edhe juridik, përshka këse shuka komunat nuk kam pikë foje dhe këtë të lëndë, këtë të drejtë kam me fitu. Kërë në mbërsem herë dukërdo komunat kam me këthy.
Me një mënyrë apo me një tjetër. Nëse ko drejtësi në këtë vend, kë nuk zënë mi penalizu, edhe auditori ka penalizu, kretorët e kanë bu me dije kryeministrit, dhe ministra që gjithë jenë penalizu, shumica komune me performancë jenë penalizu të auditori general për shka kontrol të kolektive, i kanë upë edhe grontët e performancës. Dhe pare më nda, një nënon e kanë upë bugjetin nga përmbarust, nënon tjetër i kanë upë grontët e performancës miliona. Dhe kjo është vërtet dami madhë që ka shkaktu komunave në aprimin e vetë dhe progresin dhe realizimin e projekteve të vetën në interes qytetorve, për shkak se via pore frontit në shërbim të qytetorve janë komunat, kje dijet. Ndërsa nënën tjetër, 2/3 të bugjetit është në nivel qëndrërë dhe kur kjetë parasysh se edhe ndorjet bugjetuarë bëhet segregative, mi më thonë. Për shkak komunës vitinës vetëm 4 herë për kukë banurë, ja kam do. Por kjo diferencim edhe dje edhe nulli o po, a qitit kretori shtimës në balin më ullë para kretorve të Prizrenit, Prishtinës, të Pejës, të Ferizojt, edhe të Vitinjës pse ju, në raport me shtime. Vetëm shukën e skemën e ullës. Se ullën që malin, ullën që malin ma afer kryeministit dhe? Po vetëm shikojnë, është pomja, televizion. Okej, më sillni pore, do të jetë interesant. Atëherë vërtet është e pafashme për shtetin e Kosovës, për popullin e Kosovës, vërtet me bojësi që Evropa mas 25 viteve progres. Ju ndërtu kapacitetin këtë vend, prandaj demokracia në veprim. Për shkak se unë para një jove po të edhe presidentin e Demokracia International në vizitë në vitin. E ndërtu kapacitet demokratike që nuk është mirë tash me kriju e jesë e mbropa, por spokot me rujt atë progresin e aprimin demokratik. A kemi pamin nga këtë takimi regjion, kështë që e një të klajmet, nëse kemi pamin, do të duhet anëzjerë ta analizaj. Mirë kryetar, do të mbesim ende në kontakt, ne do të shojmë se si mund bëtë. Pak të më përqende në dacaka, u premtu që do të... Të qende në dacaka i potar bëna dë fjali. A undan bugjet? Ajo, se bugjet duhet ndaj. Ata e kanë shumë letë me ndo bugjet për agjencionin e veterinës, agjencionin e veterinës me shtëni aktivitetin, përshkak se mbrojta kontroli e ko funksionimin e vetë shtetënurë. Edhe njërë profesionale mujnë me menagju këto aspekte në bashkëpunim me komunat. Nëse nuk dënë me decentralizu bugjetin me punu me komunat, për me menagju njërë profesionale, natërësh këtë kresish në bashkëpunim me profesionalisët e lëminjës, atër mund për mes agjencionin e veterinës me kriju këtë situatë. E kuptova, po mund daj bugjet për ta dhe ata mund tesin pastaj me procedurat në raport bashkë me komunat në strejmore gjëra tjera. Okej, e kuptova. Faleminderit shumë kryetarit të kënaqësi që ju pata drejt për drejt. Do të ikit tek disa zyrtar të tjerë. E dua kam një kryetar tjetër komune, por nga vetë vendosja besoj që do të jetë shumë interesant ta kemi opinionin e tij sa i përket çështjes së kontratave kolektive.